vetë në njëherë, ke parë në një uragan në jetesën tënde në Florida, pra që të kesh kaluar si eksperiencë afër? Po, kam parë goxha uragane, dhe më i fundit ishte Ian, dhe unë isha në detyrë aktive gjatë Ian, dhe tre ditë, domethënë, nuk erdha në shtëpi sepse ishte një ndihmë që ne duhet t'i japim qytetit. Po që ai ishte i fundit dhe Ian shkaktoi 161 vdekje në Florida, me 161 vdekje të tallë, me 110 nga ato vdekje që prekën në Florida. E qartë. Po në rastin e Elena, ke qenë në detyrë, ju kanë bërë thirrje për të qenë në detyrë apo jo? Do të thënë, në rastin e Helen, personalisht, nuk kam qenë në detyrë, por ne kemi forca speciale që aktivizohen dhe janë në stand-by, si i thonë, në moment që ne shikojmë uraganin që po vjen, dhe kjo funksionon për çdo agjenci policie këtu, dhe në momentin që godet, këdo county që godet, neve qojmë përfortime. E kuptoj. Ky ishte një uragan shumë i fort, po na prezantoi edhe pak më përpara shumë i paparashikuar në përgjithë situatën. Po, si kam patur mundësi njerëzit që të shpëtojnë nga ky uragan? Pra çfarë ka ndodhur? Ku lëvizën ata? Ku zhvendosën? Do të thënë, gjëja e mirë për uraganet është sepse ne i shikojmë që po vjen. Do të thënë që dhe ndryshe nga një tërmet thua, ku nuk parashikohet dot. Pikërisht. Ndryshe nga një tërmet, ndryshe nga një tornado, ndryshe nga gjërat e tilla, uraganin e shikon ket pak të 1-2 ditë ose 3 ditë që thua, "Okej, po na vjen ke zona jon." Si të përgatitemi dhe janë lloj-lloj masa që merren jo nga shëndetësia, jo nga policia, jo nga shkollat, jo nga gjithë këto stakeholders si thonë që kanë interes për publikun. Dhe ato zona që janë prediktuara që okay, impakti do jetë goditja do jetë këtu, bëjnë evakuime dhe bëjnë lajmërime që okay, kjo zonë do hitet, do goditet shumë keq, ne pritemi që të evakuoni. E kuptoj. Këto zona ku ka kaluar uragani Helen, a janë zona ku ka shumë shqiptar dhe a ke dëgjuar për shqiptar cilët kanë qenë situatë vështirë në këtë rast? Jo, nuk kam dëgjuar që ka impaktuar në një shqiptar. Normalisht, domethënë, është akoma shumë herët për të folur, është vetëm 4 ditë mbas uraganit, por dëmi dhe shkatrimi që është bërë do vite që neve ta rregullojmë këtë mohabet, pra që njerëzit të ristabilizohen ashtu siç ishin me shtëpijat dhe me gjithçka që kishin. Domethënë, akoma kemi 600 veta me sa japin dhe lajmet që nuk i kemi gjetur, nuk ka kontakt. Mos harro se dritat nuk ka telefon, nuk ka, so komunikimi është i limituar. Tani për tani, besoj se në ditën e vijim do kemi akoma. Po, a janë ato një zonë shqiptarësh? Pra ka shqiptar të shumtë që jetojnë ato zonë? Jo, në Taylor County nuk, me sa di unë, domethënë nuk besoj se është një një zonë e lartë shqiptarësh, por sidoqoftë që thjet nuk është të thënë që asnjë shqiptar nuk është impaktuar. E kuptoj. E kuptoj, se sigurisht mund të ketë njerëz të cilët dhe nuk i njohim edhe mund të jenë duke jetuar aty. Korrekt. Ose nuk kanë telefona, domethënë. Po, ose nuk kanë telefona. Si lidhen ata me njëri tjetrin në situata të tilla kur mungon sinjali, kur mungon telefoni, kur mungon energjia elektrike? So tani qeveria federale dhe lokale federale e shteteve që janë gjitur dhe gjithë Amerika si i thon bashkohet dhe pash për shembull ca videos që kishin bën njerëzit online që po njerëzit që kanë nevojë për insulin, për masa jetese që nuk mund të jetosh pa to. Qeveria po i çon me drones, domethënë gjithë mbulimi po bëhet me drone. Shqyrat që jeta vdekje, ca mbulime bëhen me drone për zonat që okay, njerëzit i shohin që janë aty. Ndërkohë që masat e tjera përmerren jo me varkat, jo me ajrin, jo me helikopterat e me gjërat e tjera. Erida, po ndërkohë nga ana tjetër, ka patur spitale të impaktuara nga, pra të prekura nga uragani Helen? Dhe çfarë ndodh me pacientët që cilët janë brenda një spitali? So normalisht spitalet e zonës do janë shumë overwhelmed më merë mendja, por Tampa General është një nga spitalet më të mëdha këtu, dhe këshin vënë një si mur rreth spitalit që nuk i hyri uji i shqyrë, do më thënë, sepse është një nga spitalet më të mëdhaja, dhe impakti ishte i vogël, do më thënë që ndima mund tjetë shumë e madhe, sepse ata i kanë gjërat funksionare për atë moment. E kuptoj. Po për familjarët, pra, ti po thoje që nëse nuk kanë celular, nuk kanë si të komunikojnë, dikush mund të ketë nevojë për ndihmë. A ka qytet, ka forca speciale të cilat janë në lëvizje për të identifikuar njerëz në nevojë?
Po, ka shumë. Dhe si shtë thash, çdo qytet këtu, çdo departament policie, ne kemi 6-7 qytete këtu. Po. Në momentin që ne e dinim se ku po vinte dhe si po vinte, e di që agjencia ime personalisht ka çuar shumë veta lart, mbi 20 veta të forcave speciale që janë jo për janë divers, janë mjeshtra me gjëra të ndryshme që mund t'i duan aty atje. Po kur arrin te ai vend, kur arrin për shembull në Taylor County, ata e din se çfarë resources i duan dhe çfarë ndihmë kanë nevojë dhe i vën oficerat aty ku duan me skills që kanë. Erida, si një zonë uraganësh, dua të kuptoj pse zgjedh dikush që të jetojë në Florida në këto zona kaq të rrezikshme. Pra, edhe un po t'isha një qytetar, pse do doja që të jetoja në Florida dhe të më rrezikoje jeta çdo vit? Sepse çdo vit ne shohim që ka situata fatkeqësi natyrore apo të paktën një herë në 5 vite ka fatkeqësi të tilla natyrore. Përse zgjedhin njerëzit jetojnë në Florida? Po, do të thënë, rreziku që